Mirë, mirë kthyer tashmë në studio dhe sigurisht nga zëjtaria tek çmimi i naftës. Tashmë do shkojmë të merremi pak me sportin dhe konkretisht me sportin e voleybollit. Një ndeshje ditës djeshme, për thënë vërtetë, ka qenë shumë e rëndësishme mes Shqipërisë dhe Bosnjës, e cila u mbajt në Tiranë, ishte tepër e rëndësishme për sa i përket edhe kualifikimit për në gjysmën finale të Silver League. Do të kemi sot të ftuar në studio voleybollistin Redi Bakiri, shpallur edhe si lojtari më i mirë në kampionatin ballkanik, kaluar ndër vite që për vitit 2015 deri sot është një sportist aktiv. I themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sekondër edhe Flori e citoi pak në prezantimin tuaj, keni patur një ndeshje në kuadër të kualifikimit në Silver League me Bosnjën. Realisht sa rëndësishme ishte kjo ndeshje dhe cili do të jetë më pas hapin vazhdim, po themi. Normalisht do ndeshje shumë rëndësishme. Ndeshja me Bosnjën ishte një nga ndeshjet për të dhënë shtysën për kualifikimin në gjysmëfinale. Por ndodhi diçka në ndeshjen e fundit midis Maqedonisë dhe Rumanisë dhe kjo bën që ndeshja jonë për kualifikim të shtyhet deri ditën e fundit. A, interesant. Pra ju morët një rezultat që mund të kualifikonte, por varëshit nga ndeshja e cila u zhvillua pas jush, apo jo? Po, po, dhe Maqedonia fitoi 3-1 Rumaninë, që ishte diçka surprizuese. Dhe kjo është ju, do më thënë, kualifikimin tonë. Ta një presim për ndeshën e fundit. Me gjithë dhe sa rëndësishme është për Shqiprin që të kualifikohet pikërisht në ligën e Argjend, sepse do të zhvillohet dhe një ndeshë, jam i bindur që do të fitoni, do të kualifikoheni. Sa rëndësishme është kjo për ekipin? Kjo është shumë rëndësishme, besoj është një nga rritë më të mëdha të kontarës Shqipërisë. Jemi pozitiv, kështu që pse jo, kemi mundësi të dalim vend parë të grupit, e kemi ndeshje direkte kundër Rumanisë. Presim. Megjithatë, shpeshherë jo vetëm sportistët, por edhe vetë trajnerët, sidomos kur bëhet fjalë edhe për kompeticione të tilla, arrin të bëjnë një, po themi, rezume të asaj çfarë ka ndodhur dhe çfarë mund të përmirësohet rrugës. Nëse mund ndalemi tek këto, çfarë ka ndodhur që ndoshta ju mund ta përmirësoni në vazhdim për të qenë triumfues? Gjithçka ka ardhur në përmirësim që nga fillimi, domethënë si nga teknike, taktike dhe gjëra më fortë, për shumë arme më fortë që ne kemi, që është entuziazmi në ekip. Shkojmë gjithë letarët, jemi shumë mirë me njëri tjetërin dhe kjo është arme më fortë. Presim, presim dhe çdo gjë po shkon përmirësim. Megjithatë, Redi, ti ke diçka shumë veçantë për sa kohë je shpallur dhe si lojtari më i mirë i kampionatit ballkanik. Patjetër që ndjen një vlerësim të madh në momentin që del edhe lojtari më i mirë apo jo. Pa tjetër, pa tjetër. Ishte një vlerësim kotëra i madhë dhe ishte një motivim për mu. Dhe ishte një shtys për të ardhmen. A ka bërë kjo, për shumëll, ky lloj çmimi që ju edhe pastaj të mendoni për të ardhmen tuaj, duket si u keni firmosur edhe një kontratë e re që do t'ju çojë direkt në Austri, apo nuk është e vërtet? Çmimi i Ballkanjadës ka qenë në 2018, në Mosgaboj. Po, ishte një shtysë goxha madhe, edhe për largimin tim jashtë Shqipërisë, për të luar të jashtë. Kam në shkuar, si që tha dhe ju, kam në shkuar kontrat në Austri, është ekipi i vendit dytë momentalisht. Për vitin tjetër, të shofim. Me gjithë të keni një karrierë dhe një, po themi, investim mjaftë rëndësishëm ndër vite në ekipet shqiptare të volejbollit. Sigurisht që kur çdo sportist arrin mundësi dhe pritshmëritë e tij të luajë në një ekip të huaj, patjetër që mund të jetë një objektiv shumë i rëndësishëm i tij. Por si mund të jetë diferenca? Pra kontributi që jep për vendin për një ekip shqiptar krahasuar me kontributin e një vendi të huaj. Varet, kampionati shqiptar gjithmonë po vjen në rritje. Kampionati huaj normalisht varet nga disa kampionate kanë nivel më të lartë se sa Shqipëria, dhe organizimi dhe trajtimi që i bën sportistëve jashtë normalisht është më i lartë se këtu në Shqipëri, në kampionatin shqiptar. Por siç e thash, gjithçka po vjen në përmirësim edhe në Shqipëri. Kështu që nëse do i referohesh më pak edhe ndeshjes së djeshme, cilat ishin pikat më të forta të skuadrës që ju bën e bën skuadrën të kjuçoni në një rezultat pozitiv. Dhe nëse janë pikat forta realisht, a do t'i përdorni edhe në ndeshën kundër Rumanisë, nëse do të... Normalisht do përdorim çdo armë që kemi kundër Rumanisë. Ajo që farë në bërë që ne të ishim të sukseshëm dje ishte
mbledhja me njëri tjetrin, ishte loja që kemi bërë dhe që kemi ndihmuar njëri tjetrin për çdo gabim, për çdo gjë dhe kjo është çelësi i suksesit, besoj. Redi, megjithatë për të arritur deri në një çelës të suksesit, për të arritur deri në kushtet për të firmosur kontratë me një ekip të huaj etj. Apo për të qenë lojtari i vitit, ka mes të tjerash sfida, ka mes të tjerash vështirësi. Na trego pak për rrugtimin tënd, si je bërë pjesë e voleybollit, kush ka qenë profesori i parë që ka besuar në talentin tuaj sportiv? Po, sportin e voleybollit mund ta kem filluar tek 13 vjeç. Dhe arsyet e mia që kam filluar, arsyet më të mëdha që kam filluar ka qenë babai im se ka qenë ish voleybollist. Edhe tezja ishte voleybolliste. Edhe kam siç kam nisur aty, domethënë pak me tezën, pastaj jam aktivizuar edhe me djemt. Edhe aty nisi gjithçka. Filluam me Elbasanin, me ekipin e të rinjve, të rriturve dhe si që është dhe mbijim. Pra, është tradit familjare, me një farë kuptimi? Mund them që po, mund them që po. E nëse do i referohemi pak, le themi edhe e turistën dhe në sportin e voleybollit, në momentin që jeni një ndeshje, kam përshtypjen që ju ndroni dhe pozicione, apo ja? Në shumicën e rasteve, trajneri mund t'ju vendosi në pozicione dhe ndryshme. Cili është ai pozicion që ty të bënd të ndihesh shumë mirë dhe shumë sigurt? Në voleybol normalisht gjithçka ecën në rrotullim. Por pozicionet janë stabil. Më thëmë, çdo lojtar ka pozicionet e ti, pavarësisht rrotullimit. Edhe vart ka pozicionet ndryshme, outside hitter, i cili luan 4 dhe 6, që është, nuk e di nëse e di numrat e un po, po për ta shpjeguar pak edhe për publik. Edhe atëherë rrotullimi fillon, domethënë, siç është karrieta, fillon 1, 2, 3, 4, 5, 6, dhe gjithmonë vazhdojmë mrapsh, në orar. Edhe ma zdo pike që ekipi merë, atyre ne vazhdojmë dhe rrotullohemi në këtë lloj sistemi. Pra në këtë lloj sistemi, kush është pozicioni që ty të bënd të ndihesh? Kur je para rrjedhës, kur je mbrapa? Si që thash, për mund nuk ka problem, thjesht ndihmosh ekipin, për mund pozicionim është 4 dhe 6, si që thash, dhe kjo është. Blok. Redi, bëm blok. Blok, gjojtë, gjitha. Por, tek sa ka edhe emocionet e veta edhe frymën bashkëpunuese në ekip, ka edhe vështirësi tek pjesa e investimit, investimi financiar. Në gjithë karrierën tënde të deritanishme, si ka ndryshuar? A ka patur reinvestim qoftë nga struktura shtetërore, po themi, nga qeveria, nga klubi? A jeni pra në nivellet e një trajtimi, po thuajse të standardeve europiane, apo ka ende çedime? Gjithçka po vjen përmirësim. Nuk është aqë thjesht, duke marrë parasysh buxhetet që mund të kenë ekipet e tjera, kontratat e tjera. Por Duhet vërsojmë ajsa na jepet dhe t'japim maksimumim, sa jo t'jarrisim vetës. Ndërkohë për të ardhmen, do të shkosh në Austri, do të luash atje me ekipin i cili ndodhet në vendin e dytë. I emocionuar, është maksimumi që i prisi dhe arrije nga ky sport, duke shkuar për të luajtur në një vend të huaj, apo pret akoma më shumë që të avancosh dhe të kesh sukses sa më shumë? Atëherë, pres shumë më shumë. Austria është një hap, domethënë që mund ta quaj hap lufte për të treguar cilësitë mia si sportist dhe më pas presim për kontrata më të mira për të luajtur në kampionatet shumë më të forta. Redit, ne të urojmë shumë suksese, dhe pse jo të arrijen të gjitha pritshmërit dhe objektivet e tua. Faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit. Redit, shumë sukses. Ndërkohë tashmë dashëm do të shkojmë në një problematikë le të themi madhore për sa i përket pak edhe pazareve. Duket sikur prej 1 qershorit është me ligj ndaluar përdorimi i qeseve, një përdorimshe qeseve plastike dhe tashmë në treg po funksionojnë, me sa po kuptojmë disa qese të tjera të cilat janë kështu pak më të shtrenjta, Matilda, thonë që janë më kështu bio që vetë shkatërrohen pra me kalimin e kohës, duket sikur e mbrojnë pak më shumë le të themi edhe ambientin që na rrethon.
unë nuk e di se çfarë do të thotë veç katrohen, në kuptimin për ta vijuar më tej atë që thua. Ka patur shumë raste prej një qershore deri më tani që jam nisur për të bërë pazar, por jam kujtuar rrugës që s'kisha marrë trastën dhe e kam lënë për qyse, nuk kam bler asgjë. Keqëse në rastet kur jam detyruar që të blej, pra nuk mund ta shmangja, do të kam marr këto qese që thua ti. Po, biodegradueshme. Po, nuk ka zot që i çan, more, Flori, ti më thua mua veç katrohen. Ato biodegradohen kur bien në kontakt me diellin dhe me shiu. Megjithatë, kjo nuk na shqetëson, na shqetëson që janë bërë dhe me lek. 10 ose 20 lek ose 50 lek. Nuk përballohen nga qytetarët. Ndjekim kronikën për më tepër.